Durrësi ishte qyteti mikpritës i turneut kombëtar për të rinj dhe të reja deri në 21 vjeç, organizuar nga Federata Shqiptare e Pingpongut, aktivitet kualifikues ky për në kampionatin ballkanik. Pjesëmarrës në këtë turne ishin 24 djemë dhe 12 vajza që përfaqësonin ekipet e Teutës, studentit, Elbasanit dhe Tomorit. Mbi qëllimin e organizimit të këtij turneu, Tonin Binoshi, sekretari i Federatës Shqiptare të Pingpongut, për Adrianet u shpreh. Qëllimi i këtij aktiviteti është të promovojmë lojtarët e rinj, të cilët në bazë të nidjes që marrin sot në këtë aktivitet, që është i tretë në radhë, dalin sportistat më të mirë që do të përfaqësojnë Shqipërinë në kampionatin ballkanik që zhvillohet në Çiçevac të Serbisë. Teuta u përfaqësua në këtë turne me tre vajza, Liridona Reçajin, kampionen e kësaj grup moshe, Emirjeta Isufin dhe Alba Xhupin, dhe dy djem, Rej Sotën dhe Flamur Reçajin. Në përfundim të turneut, për vajza u kualifikuan tre sportistët e Teutës, Liridona Reçaj, Alba Xhupi dhe Emirjeta Isufi. Ndërkohë për djem u kualifikuan Gjon Tufa dhe Ergi Kame të Studentit dhe Nikola Haxhilazi i Elbasanit. Janë pikërisht këta 6 sportistë që fituan të drejtën e pjesëmarrjes në kampionatin ballkanik për moshën nën 21 vjeç që zhvillohet në fund të këtij muaji në Serbi.